Këtë të diela krepat e orës kthehen 60 minuta pas. Ndryshimi do të ndodh pas mesnatës, kur ora 3 mëngjesit do të jetë 2. Me ndryshimin e orës, dielli do të perëndojë më herët. Ora dimërore do të ndërrohet sërish në 31 mars, duke u zëvendësuar nga ajo verore. Ndryshimi i orës është në fuqi prej vitit 1916 dhe shërben për shfrytëzimin e energjisë diellore. Zgjuar besoj, dhe humbim një orë dritë mas dite. Ora dritës mas dite.